Kryetari i komanduari PD-s Angeleta Libiaj përmes një shkrese i është ankuar KQZ-s dhe AMA-s me argumentin se Sali Berisha po përdor logon e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 14 majit. Libiaj kërkon që të mos përdoren më cilësimet ndaj Berishës si kryetari i PD-s, Partia Demokratike, Grupi i Rithemelimit, Fraksioni i Rithemelimit në Partinë Demokratike, pasi sipas tij një subjekt i tillë zgjedhor nuk është regjistruar në zgjedhje. Libiaj paralajmëron se PD do të marrë të gjitha masat ligjore për të mbrojtur identitetin e saj, identitetin e së djathtës shqiptare që ajo përfaqëson.